ti je dakord me këtë? Jam shumë dakord, se është çështje psikologjike. Ti me 100 darë ka blen shumë më shumë se sa që blen me numër trumbull vllakosur. Prandaj është edhe efekti. Gjithashtu është edhe hierarkia në komunikim që bën atë lloj gjëje. Patjetër kur ti shikon një numër më të madh dhe pastaj 100 darë ka poshtë, ai numër më i madh të duket më i vogël realisht është vetëm, ndërkohë të tjerat janë bashkuara. Kjo gjë ja pastaj mundohesh futesh edhe në mendjen e klientit. Kështu që. Po, le ta kuptojmë pak edhe me Desdemonën mendjen e klientit si psikologe klinike. Në fakt ka shumë nga këto metodat që i tundojnë konsumatorët për të shkuar edhe për ta marrë një produkt. Apo jo Desdemona? Sigurisht janë këto metodat që edhe parafolësit më parë i përmendën, dhe unë do përmendja edhe një ofertë tjetër që ndodhë shumë shpesh, kur ne shëmë në shumë dyqane, ajo oferta merë dë dy dhe njërën e kartalas. Kjo përveç se të tundon, pra ti të duhet kur një produkt është vërtet falas, edhe pse mund tjetë me të, mund tjetë i përfshirë qmimit e dy qmimet e produkteve të tjera, pra ti gjaj e ke blerë në të njëtën formë, por është edhe ideja se kur ti ndihesh i detyruar ndaj personit që e shet, ose ndaj dyqanit, dhe të qonë që ti ta blesh një gjë, pra të bën, të jep një ndjesi që në kemi, që të sonë po marrë një falas, si kur e kam detyrime dhe po e bëjt të blerje, në? Nëse ne marrë një produkt falas, pas e në basem të detyruar, marrë dhe një gjë tjetër. Por, të gjitha këto sjellje dhe të gjitha këto praktika, sigurisht që ndikojnë në atë psikologjinë tonë, pikërisht për të na dhënë kënaqësi, për të na dhënë më shumë emocione pozitive, dhe ajo që ndonë është ne shkojmë më të, më të kryem blerje, të cilat mund të jenë edhe impulsive. Keni vërë sa shkojnë kur ka ulje dhe marrin çdo gjë të mundshme, ose marrin pa fund produkte dhe ato që nuk kanë nevojë për momentin ose nuk janë fare të nevojshme për ta. Dhe kjo ndodh pikërisht nga këto ofertat ose nga këto mundësit 20%, 70%, por ajo me pikë 9, kur ne vendosim 9-9 në fund, na jep perceptimin që ky produkti është 10 lek ose është 10.000 lek ose 100.000 lek më pak. Pra na jep perceptimin se kur është më pak se sa është në të vërtetë si produkt. Po ndërkohë që kur shkojmë e paguajmë, aty e vëmë re dhe përballjen që ajo nuk është më pak, por ne kemi perceptuar të tillë. Pra të gjitha këto janë truke pikërisht për të çuar individët që të shkojnë më shpejt dhe të mos e mendojnë gjatë për ta marrë një produkt ose jo. Edhe ndodh që kështu funksionon. Po, edhe kemi provuar të tërë këtë në fakt. Në vijim të kësaj vetëm për shtuar diçka, janë ato ofertat që na tërheqin më shumë janë veçanërisht kur shkojnë dy produkte dhe i treti falas, dhe aty pastaj vërtet e kupton që ti je si detyruar kur e blen këtë produkt ose dy produkte dhe produkti me çmimin më të ulët falas. Dhe po ta shikosh informacioni për dëm këtë që produkti me çmimin më të ulët falas është më minimalist krahasuar me atë dhe konsumatori ka tendencë për ta blerë dhe në fund të ditës kur shkon te kasa për të paguar e kupton që i ka paguar të dyja produktet së bashku, sepse ulja bëhet mbi bazën e produktit më të ulur. Dhe këto janë të gjithë besoj politika marketingu që shkojnë në favor të tregtarit për të maksimizuar fitimin. Por qëndron te këto politika marketingu. Jori, në fakt sa ndihmon marketingu? Këto janë politika shitje në fakt dhe jo marketingu. Mirë. Apo ja, këtë duam të kuptojmë dhe ne. Në fakt marketingu që mund t'i bëhet një dyqan i rrobash për shembull, besoj duhet të ndryshoj shumë nga marketingu që mund t'i bëhet një dyqan që shet produkte të tjera. Po themi ushqime, le ta marrim kështu apo jo, dhe këtu janë hilet edhe të profesionit, në mos gaboj. Pa tjetër, por unë dua të them diçka që ka shumë vlerë për mua, që marketingu nuk bazohet në hile apo në manipulim. Marketingu është transmetimi i vlerave, është krijimi i mesazheve dhe është përfaqësimi përmes komunikimit i çfarë vlerash ka produkti etj etj. Kur flasim për ulje, kur flasim për taktika uljesh apo taktika manipuluese mesazhesh, janë në përgjithësi taktika që zgjedh shitja nën presionin për të bërë sa më shumë, për të pasur sa më shumë rezultate në vlera. Ndërkohë që marketingu është ai që duhet që është një hap për para shitjes dhe që investon, është një investim që bën biznesi
për të pasur një strategji afatgjatë dhe nuk i shef dot rezultatet kaq shpejt sa nuk sa mund të shohësh përmes këtyre uljeve manipuluese. Megjithatë, përmes marketingut je duke arritur një strategji afatgjatë që edhe kur të bësh ulje të komunikosh në mënyrën siç duhet, edhe klientela të jetë aty e para për të bler në biznesin tënd, por si që thash, marketingu është krijimi mesazheve mbi vlerat e produkteve, mbi vlerat e biznesit, mbi vlerat e shërbimit, pse jo që biznesi ka, dhe manipulimi dhe taktikat dhe nuk janë pjese, nuk mund të jenë kursesi pjese marketingut, janë thjesht zgjidhje rastësore, ose zgjidhje të pamenduar, ose zgjidhje manipuluese për të rritur në moment xhiron e biznesit. Por nuk mund të jenë kursesi afatgjate, sepse ai klienti që në momentin kur është ndodhur përpara këtyre situatave manipuluese, nuk do rikthehet, ose do ta ketë shumë të vështirë që të rikthehet. Dhe prandaj duhet pasur një skuadër marketingu që zakonisht janë në një luftë kështu si një luftë me departamentin e shitjeve, sepse kanë të njëjtin qëllim, por mënyra se që zgjedhin është ajo që duhet të jetë një bashkëpunim mes skuadrave. Dhe një biznes i shëndetshëm është ai që ka skuadrën e shitjeve të financës, ka drejtuesit dhe ka dhe skuadrën e marketingut që mund të jetë outsourcer apo që mund të jetë një departament i brendshëm. Po marketingu zgjedh të komunikojë. Dhe nëse marketingu zgjedh të komunikojë, se dua vetëm pak të futem pak më në brëndësi të marketingu, dua ta bëj pak pjesë edhe studion. Marvi, si kanë evoluar marketingu deri ditët e sotme? Nuk kemi pasur njëtin marketing, sidomos tani me epokën e teknologjisë, digitalizimi, interneti. Pa tjetër, është vërtet. Gjithsesi, në thelb marketingu nuk është se ka ndryshuar shumë. Thelbi kryesor është të shesësh. Produkt, ide, çfarë do gjesh, shitja është qëllimi kryesor. Por dikur, tradicionali, ka qenë shumë, po them shumë e thjesht në esencë, ka pasur hapsirat që ti bleje dikur në City Lajte, në përqytet, apo vëndet tjera, gjithashtu dhe hapsirat televizive, që funksionon akoma dhe sot, por duke qenë se online i hyri shumë fuqishëm, le të themi në gjithë këtë gjënë, ndryshoj pak mënyrën e komunikimit, dhe tradicionali, si të thua, është figur pak. Çfarë solli online? Online solli marketing të shpejt, gjë që ti nuk e ke pasur më përpara. Pra, fushatat nga 3 muaj, 4, sezonale, vjeçare, tashmë u bën mujore. Pra, ti ke marketing konstant në rrjetet sociale, ti ke oferta